Ministri i Brendshëm Sander Lesha zhvilloi një analizë me 12 drejtoritë vendore të policisë dhe drejtuesit qendror për rezultatet e vitit që lan pas. Problematikat si dhe u diskutuan prioritetet e vitit 2020. Drejtori i Përgjithshëm Marti Veliu vlerësoi arritjet e një viti të tej ngarkuar për policinë e shtetit, ku garantuan parametrat e sigurisë dhe rendit publik. Mes 12 qarqeve u evidentua puna parandaluese e policisë së Kuksit, që nuk evidentoi asnjë vrasje për vitin 2019. Nga ana e tij, ministri Lesha i renditi prioritetet kryesore për 2020-ën me fokus të veçantë luftën kundër krimit të organizuar dhe sigurinë rrugore. Ai tha se shpejt do të jetë gati dhe miratohet paketa e njohur si KÇK. Krimi i organizuar është prioriteti numër 1. Persona që janë dënuar për veprimtari në fushën e krimit të organizuar, krimeve të rënda, korrupsionit, në tërë me radhë, pra janë disa nene të kodit penal, në qovë se janë dënuar për këtë punë, po brenda apo jashtë shtetit, që janë hetuar apo që janë proceduar për këto vepra, në momenti hyrjes në fuqi të ligjit, policia ka detyrën të shkojë të trakasë ndër, të thotë ti ke bërë 10 vjet për trafik droge, po kete këtë hotelin këtu, tani hoteli sekuestrohet, i vjet shiriti, dhe ti shkon në gjykat dhe provoje që është joti. Prioriteti numër 2, siguria rrugore. Siguria rrugore na vret më shumë njerëz se sa krimi i organizuar. Jo më shumë, po 5 herë më shumë. Çfarë do bëjmë? Do ndryshojmë kodin rrugor, do ashpërsojmë masat. Në vijim Lesha i tha se prioriteti numër 2 është siguria rrugore. Siguria rrugore na vret më shumë njerëz se sa krimi i organizuar. Do bëjmë ndryshime të rëndësishme krahasuar me vitin e kaluar. Do bëjmë ndryshime në strukturë. E para, do të krijojmë njësi të specializuara për të luftuar ato fenomene kriminale të cilat kërkojnë specializim. Do krijojmë njësi të reja, të cilat do të jenë njësia E, që është krimi ekonomik. Njësi e fort, e specializuar, me ekspert, e trajnuar, e pajisur, e cila do të trajtoj krimin ekonomik, po krimin ekonomik në kuptimin e krimit të organizuar, krimit sofistikuar. Njësia tjetër do të jetë IA, informacioni, inteligjenca. Këtu kërkohet dhe do të bëhet ndryshim thelbësor. Rrjetet e informacionit duhet të kthehen në rrjete profesionale. Ai shtoi se për të përballur suksesshëm me zhvillimet të fenomeneve të reja të krimit, do të ngrihen 4 njësi të posaçme në policinë e shtetit me ekspertët më të mirë. Po ashtu ministri kërkoi nga gjithë strukturat policore angazhim të fortë për luftën kundër traviqeve dhe kontroll të rreptë të territorit. Masat për luftën kundër kanabisit do të nisin që në ditët e para të janarit, e po ashtu edhe përgatitjet për mbarvajtjen e sezonit turistik. Ai nënvizoi si një tjetër prioritet kryesor të Ministrisë së Brendshme në tërësi, policinë gjithashtu ofrimin e shërbimeve online për qytetarët, që prej 1 janarit Ministria e Brendshme ofron 2 sete të shërbimeve të tilla, që do të pasohet nga një tjetër paketë shërbimesh në qershor të 2020-s.